Rishet e shirave të rëna gjatë muajt nëntor kanë nxjerrë në pash shumë probleme të rrugës së Arbrit. Problematikat nisin që në bypassin e Murrizit e deri te kura e Vashës. Shembja e karrexhatës në disa pika të bypassit dhe gropat e thella e bëjnë qarkullimin e automjeteve tepër të vështirë. Për zotin rruga ma skandal nuk ka. Na taksa, siguracione, tatimbe, kreti paguim, rrug nuk ka. Bypassi ai vështirë në çdo stin, jo vetëm dimrën. Dimrës bëhet fjalë, është katastrofare. Kjo është turp. Tu nuk shef i vjet për të bosh karrozxhata, tu nuk shef i vjet. Kjo është çdo moment tu je premis për rrezik. Shqetësuese situata mbetet edhe në segmentin e Xibrit. Deformimet e rrugës në shumë pjesë kanë bërë kalimin e automjeteve të rrezikshëm. Siç duket nga pamjet, rruga ka pësuar ulje në anën e poshtme, duke krijuar vështirësi për drejtuesit e mjeteve. Qytetarët shprehen se gjithë rruga është e pasigurt dhe burimi shumë aksidenteve të ndodhura më parë. Ndërkohë për të shmangur hyrjen e ujit në tunelin numër 2 në fshatin Shkallë të Xibrit, firma është kujdesur që të vendosë organe veshje të tjera. Ndërsa në dalje të tunelit numër 4, rruga ka pësuar çarje ndërsa firma kontraktore ka vendosur sinjalistik për të paralajmëruar drejtuesit e automjeteve. Rruga e Arbrit që lidh Tiranën me Dibrën ishte planifikuar që të përfundonte në prill të vitit 2022, por ministria e zgjati fillimisht me 17 muaj afatin për kompaninë koncesionare Gjoka 87 për përfundimin e punimeve. Pas skadimit të afatit të ri, tuneli i Murrizit është ende larg së përfunduari. Sipas Ministrisë së Infrastrukturës, shtyrja u përllogarit nga një inxhinier i pavarur dhe nuk do të ketë implikime financiare për autoritetin kontraktor. Ndërtimi i rrugës për 54 kilometrash që lidh Tiranën me Dibrën filloi në vitin 2018 pasi kompania Gjoka Konstruksion fitoi koncesionin me ofertën për 33.6 miliard lekësh. Deri në qershor të këtij viti, kompania mori pagesa me vlerë 13.4 miliard lekë. Projekti parashikon ndërtimin e një rruge me dy korsi e cila kalon në një seri me 6 tunele dhe 2 ura të larta. Por vepra kryesore e projektit, tuneli i qafës së Murrizit, 3.8 kilometra i gjatë, është zëvendësuar nga një rrugë ngushtë malore, 8.8 kilometra. Problemet e hasura me hapjen e këtij tuneli janë përdorur si justifikimi ministrisë për zgjatjen e kësaj kontrate dy herë me 37 muaj në total.